Zoti Basha, jemi këtu në Këshillin e Europës pikërisht mbas fjalimit tuaj në hemicycle-in e asambles. Desha të dija, cili është mendimi juaj rreth diskutimeve të antarëve të tjerë të asambles për çështjen e konfliktin midis Prishtinës edhe Beogradit? Spari duat falenderoj zotin Howell, i cili mundsoi këtë debat në asamblen parlamentare të Këshillit e Europës. Në tërsi, diskutimet kanë qenë jashtëzakonisht të fryqme, sepse ato kanë treguar dhe njëherë domosdoshmërinë për të ecur përpara me vendimmarrjen e Këshillit e Europës, përkatësisht të Këshillit Ministrave dhe të Asamblesë Parlamentare, për të antarësuar Kosovën si një antare me drejta të plota në Këshillin e Europës. Dhe ky ka qenë pikërisht edhe leitmotivi, jo vetëm i fjalës time, po dhe i shumicës dërmuese të atyre që morën pjesë në debatin për tensionet midis Beogradit dhe Prishtinës ishte tema, por mendoj se jo vetëm u tejkalua një çështje episodike si kjo, por u shtrua fare qartë domosdoshmëria për të ecur përpara me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës dhe siç e vutre, jo vetëm unë, por dhe disa forës të tjerë, shtruan edhe nevojen për njohjen e Kosovës nga 5 vendet e tjera antare të Bashkimit Evropian. E gjitha kjo natyrisht ndodhi në një kontekst politik ku kemi një intensifikim të përpjekjeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për dialogun midis Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë me qëllim atë që quhet normalizimi i marrëdhënieve mbi bazën tashmë të një plani evropian apo plani franko-gjerman, po ku një nga produktet kryesore të këtij plani, edhe më të rëndësishme në pikpamjen time, është antarësimi plot i Kosovës në institucionet ndërkombëtare, çfarë është edhe faza praktikisht përmbyllëse e njohjes së Kosovës. Meqense dialogu nuk po gjen zgjidhje, keni ju një mendim, një opinion, një zgjidhje për zgjidhjen e këtij dialogu? Sigurisht që un kam mendimet e mia dhe nuk ngurroj të ndaj ato lirisht me përfaqësuesit dhe udhëheqësit e Kosovës, por mendoj se barra e përgjegjësisë dhe e vendimarjes i takon qytetarëve të Kosovës dhe përfaqësuesve të tyre politik, pra drejtuesve të institucioneve të Republikës Kosovës. Unë ju falenderoj dhe shpresojmë që ky dialog të jetë sa më shpejt zgjidhje dhe të jetë më i frutshëm. Edhe unë ju falenderoj për mundësinë për të shprehur këtu në suazën e këtij takimi, sesioni parlamentar të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës dhe uroj shumë suksese. Edhe një pyetje të fundit. Patjetër. Edhe nesër edhe pas nesër ka asamble. Pritet që ju diskutoni? Në varësi të temave që do të diskutohen si në komisione apo në të tjera instrumente të Këshillit të Europës, patjetër që do të vazhdoj të jap kontributin tim kudo që mundem. Faleminderit. Faleminderit ju.